16 trofez Bresin sot në fushën e lojës 12 që i përkasin Skënderbeut. Kuksi e ka marrë fitoren e parë sezonale. Verilindorët arritën një fitore të madhe në Korçë përballë Skënderbeut që u fut si e favorite në këtë sfidë. Golin e vetëm dhe të fitores në këtë sfidë, e cila u transmetua në MCN, e shënoi 22 vjeçari Endri Reci me një super goditje nga jashtë zonës, por që përfundoi në trekëndshin e portës korçare. Në Shkodër Bekim Balaj mjaftoi për të mposhtur Teutën e Durrësit. Dy golet në pjesën e parë vulosën fitoren e shkodranëve, të cilët nuk triumfonin prej 3 ndeshjesh. Egnatia nuk mund të cilësohet më si hirushja e kampionatit. Pas 5 javësh, Rogozhinasit janë tashmë në vendin e parë me 10 pikë. Po aq sa Tirana. Ndaj Ilaçit, Duamena shënoi që në minutën e 11, në të dytën do të dyfishonte Spahiu, kurse Ilaçianët u rikthyen në lojë fal autogolit të Malotës, por nuk mjaftoi për të hequr 3 pikët vendasve. Në kuadër të kësaj jave në Abisnet Superiore, ishte parashikuar të luajë edhe derbi i kryeqytetit Partizani Tirana, por u shty me 23 ditë për të zhvilluar në stadiumin e Air Albania pas sfidave të kombëtares shqiptare. Ka bërë që të mbas trajektoren Paulauskas. Nuk ka asnjë minutë pushim për të parë.